Kushtet e vështira të stërvitjes dhe mungesa e mbështetjes ndaj shumë sporteve tashmë nuk përbën më një lajm për Shqipërinë, pasi duket si e zakonshme, por të ulltosh drejt turneve ndërkombëtare dhe të paguash rrugën, taksat e evenimentit dhe të gjitha nga xhepi personal, kjo po që të befason. Kështu ndodh prej vitesh me ekipin e kickboxit të Vllaznisë. Pavarësisht se sportistët kanë sjellë 10 medale ndërkombëtare në Shkodër, ata nuk kanë përfituar asgjë, madje nuk kanë asnjë vend për të stërvitur dhe palestrën duhet ta paguajnë vetë. Fondet ne kur kena mundësi zjarrim prej xhepit, kur nuk kena mundësi, edhe pse stërvitna, rrim bashku, po marr pjesë në aktivitet. Por 80% rasteve, mos më thon komplet rastet, financohen nga ana personale e presidentit federatës. Një sport i rëndë si kickboksi sjell edhe dëmtime të shumta dhe ekipi nuk ka as edhe një mjek, që është më minimalja, ndërsa për pjesën tjetër të stafit që është shumë e nevojshme, as që bëhet fjalë. Unë personalisht e kam pas rastin e fundit në kampionatin botënor, ku dëmtova ligamentin në gjysmëfinale dhe si rrëlloj o desh me bë një zhilpon vetë për me qetësu dhimbjet, sepse s'kishte kur shumë a bo. I bëjmë tana vetë, edhe doktorin, edhe fizioterapistin, edhe përveç kameramanit që s'punda me bë. Antonela Gjergji është kampiona absolute në Shqipëri, por ambicet e saj janë vetëm për tituj europian dhe botror. Përveç medaljeve dhe kënaqësisë se të qenurit kampion, çfarë ka fituar tjetër ajo? Asnjë gjë, po prapë është pasioni, vullneti për sportin, që na bën për me ecë, me stërvit, mu stërvit për ditë. Kjo të më thanë. Nuk ka, as kërkosh nuk në mështetë, normalisht, jena sport i ri, edhe kena nevojë për mështetje, ka talent e shumë, është dëshira e të rive dhe të rejave për me marë pjesë, pëse jo, mësë me kenë mështetja, kur japim rezultate. Shpërblimi është diçka e madhe për trajnerin Lekaj, por shpreson të paktën që të marrin respektin e merituar. Dëshira e madhe mbetet një ambient për të stërvitur. Asaj që meritojmë nuk kërkojmë, dojmë gjysën asaj që meritojmë. Sepse të para janë me na kthy po e quaj dinjitetin, sepse ka shumë vite që bëjmë sport, bim shumë rezultate dhe na mbyllë dera tyre. Paktën me na respektu minimumi, po kjo gjë si duket nuk funksionon pa pas dashamirës atë sportit në për instancat përkatëse sportive, si në klub Vllaznia, si në drejtori sporteve të bashkisë.